Nu, arăți bucă, doamne, de ce vine legea asta. Domnule, câte persoane ești ca pranuar, ți-a pus veți far ca tăi natură? Se ca pranuar, ești ca pas din vardă, ca biseduar, ca eu se... Ca ce në qikipir, nuk e mba më mirë se qa ka biseduar. Ju si prokuror, që farë kërkuar? Arrest në burë. Po, gjukata që farë da, zoti prokuror? Detyrim paracit. Detyrim paracitja? Në policin gjyqësor. Do me thënë është i lirë dhe është me detyrim paracitje? Si? Do jetë i lirë. Po, me detyrim paracitje, po i lirë. Po, faleminderit. Mos a çadëra. Deci, nici o